Një vla prej Suedis për më thirë një ditë për më tregon, subhanallah, qëfar gjende e kanë arrit me qenë gërbet qitë ton, për qaj bërlok jështë dhe që të ne, dhe të ne ka që si bërloku, qika është regjistru në fakultet, qika e gërbet qisë ton, dhurata dhe që piblejnë baba vlazën. Një paket kondoma qikës piblejnë, për ajtë këtë fakulteti bi që një paket kondoma. Apo për bekesh është. Kjo gjendje, që se kanë më dërt njërzit të ne. Se rinia jonë nuk peko dërt më me ko ka hec femna e ti. Jo, rinia jonë dërt më nuk e ko vlozëm. Raf që ka bo. Vesh më sta dora 4-5, për 2-3 dur, s'fënin. Pasha Allah në vlozën 3, juve për drejtu, leni këtë bërlok të femnave. Dhe se ju i lini femnat, të cilat, se mëse pëthejnë hoxha po fëllë, po fëllë. Me po jenë të bo pun të fleqta. Këto që kanë bo pun të fleqta të zinas, këto rëspia dhe kurva, gjdo femë, që bën akt intim, pa një qa, pa kuro, si pas dispozitë të islamit, është rëspia dhe kurv. Këto, leni, dënonin këtë forë, të ilonë si meqkat e sokakut. Leni, këto nuk mund me qenë edukatore të qikave të juja dhe djemve të juj. Këto s'mun me qenë gra besnikin dhe juve. Këto kanë trahtu zotin e tyne, kanë trahtu prindin e tyne, këto juve ju trahtojnë nesër. Sikur që përdojgjëm raste. Kur shkon të nana dhe nora një, dytë natës ja bjerë frajerin, shpit nanës, se i ka qelësët. Burri e di ka shku të nana, gruja me fletë, ajo bën zina me ishin, se ty s'ka pengu. Që që tërku që ka pas kodin para teje. E ke marrë dekodume, të qelme, bëjrëm. A është e rasisht me virginitetit e femnët lazëna. Allahu Teala e kalon për me ditë cila ka qenë ndershmja. Sa mediat e qërodit me dëshirent në e paracisin, femnët cila s'ka rujt, këtë shetë ndershmëri së saj, që është për i natyres femrore që Allah e ka kriju me pas këtë kodë. Dëshërejt në e paracizin, se jo nuk matët morali i femnës, a ka hec me atë, apo atë frajer, a o qelë me këtë ose atë frajer. Kush zënë martesët e juja, mos mirë një femna të cilat qëtër kush i ka përdorë para juve. Dhe po merë një femna të dëvëqme, fëdhë fërë dhe të din të ribet jedëk, tha pejga mërë e sa merë femën e cila ka din të lumë shindurët, lini përlogën jashtë, letë mbesin, letë dihen se janë ato të cilat janë kënë të keqë përdorme. Nëse ju kanë rejtë dhe i keni martu dhe ju kanë dalë të keqë përdorme, shoni si përlogu, qipni jashtë. Kështu kanë qenë babëllarë tonë dhe gjyshën atonë, i dimnive për para. Kur është shu një femën, për i burit, ajo femën mos ka mund me ma përvecë se nëj burë ve janë me 3-4 fmi, se është ditë se kjo ka qenë e amoralshmja. E jo, pranim, a gumë rezervë për do këtë vetja jo të vlajëria. Ha? Tjetër kush, për e përdërë dhe ti për e me, për e vendos njëri një gumë të kerrit për e lypë, tre me e vunë, ti për merë femën të përdërët. E cira ka me qenë nesër edukatore e fëmijëve të tu. Lërkë këtyre femënëve. Merë një femënët e dhe vëqme, merë një femënët e cilët kanë pas dërt me rujt vetën e vetë, dhe me dorzu vetën e vetë vetëm në rrugë të halalit për baban e arshëm të fëmijëve të vetë. Se thot Allahu Teala, zinaqari shkon për zinaqarën. Zinaqari, kurvari me kurvën shkon. Besimtari e merë besimtarën. I moranshme e merë të moranshmen. Kalujt bisht, hec. Hec. Tek atëherë, vlazen, në asemi të marrë vesh, qëfar meshkoj që rëditëm i kemi, qëfar qurana i kemi rinin tonë. Vjen i riu të thot e kom përdor, peshon krat jetër ku i këj dy si me lërat, ezë më të rëbëtë, qëtër ku që ka përdor. Ata me fara prej largë të jabon një tjetit, mësene. Sonda për vjen, ajde, mësene. A qa që poshte ke ull vetin, dha? A veç përshkak bukurizë dhe trupit saj për mashtrohësh, dhe përbohësh rezerva, e ka përdur dikush si leck, e e kalon, e ti përshkëm pja merë dikuja,
A e merë mendilin e dikuj që i ka fshi qyrat me fshin edhe një herë tjetër. A e merë, vlo? A e merë dikush që ka hongër me të njëtën lukë, e kalon e ti me ma lukën e ti edhe me hongër. A e merë? E po gërditët njëri prej vlajt dhe motrës vetë, prej nonës dhe babës vetë, e s'po gërditët që qëtër kush ka shti lukë, të një femën dhe atë po dhe me e marë, vlo. E se e bon këtë punë, ta din se ti e i poshtri, ta din se vlerët mash një lëkit skiti si e burë. Ti e burra vetës, ti ertë moralit s'ki, ertë burnis nuk ki. Ti e njëri i troshave. Ti kursun bën një punë, tamam. Se e mësu që të kush me ta përdorë dhe me marë, sendin, e përdorët. A dhe për hirë të Allahut, lini femnat e përdorët ta. Nëse i ka përdorë tjetër kush. Lini, letë mbesin si me qka rrugve, tek pastaj të shofim, se si do të rehabilitojnë ato vetën. E tyne. Levizjet e shumë të në përëndim jënë për rrujtën e virginitetit. Ka levizje fetare të mbesin e krishterve që e lypin me e rrujt virginitetin, tash po duhet neve me ba levizjet këtila mesin e musliman ka vetana. 92% femnave për shamëll, këtu të ne jende së është bërë statistike pashë në Shqipëri, 92% të femnave të shkollave të mesme në Shqipëri kanë deklaru që kanë frajerë. 92%. Se jemi larkë neve prej matan kufinit. Andaj, erinia e dinë fort mi se shka po du më ju thonë. Se jem të i pa në përqoshe që ka e nduke ba. Andaj, ato nuk jem të vlefshme për ju dhe për fmit e juj. Allah e na mundësoft, inshallah, me shfridzu kohën gjana që e bëjnë razi e knaqin zutin tonë dhe pejgamberin tonë. Allahu Teala na largof për shoqënisë të keq. Allahu na largof prej grave dhe burrave të këqin. Allahu na dhash të vlat hajrit, ya Rabbi. Allahu Teala na dhash fat të hajrit. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.